Kërkesa për shtyrjen e burgimit të Nikola Gruevskit u hodh poshtë. Gjykata penale tha se gjykatësi për zbatimin e sanksioneve nuk e pranoi ankesën e mbrojtjes. Vendimin gjykata Shkupi 1 ka dërguar tek avokatët, ndërsa ish kryeministri ka të drejtën e një ankese të re deri tek Këshilli Penal brenda 3 ditëve. Gruevski duhet paraqitet në burgun e Shutkës më 8 nëntor pasi u dënua me 2 vjet burg për prokurorimin e Mercedesit të blinduar. Në kërkesën për shtyrjen e dënimit të ish kryeministrit, jo zyrtarisht, janë listuar 2 arsye: detyrat e tij në kuvend si deputet dhe shkrimi një libri. Ndërkaq, 8 deputetët e grupit të pavarur të VMRO, DPMNE-s dhe koalicionit nuk do të votojnë për marrjen e mandatit të ish kryeministrit Nikola Gruevski, ta koordinatori e grupit parlamentar Elizabeta Kamçevska-Milevska. Këtyre ditëve pritet të caktohet komisioni për çështjet e mandateve në të cilën do të diskutohet për mandatin e deputetit të Gruevskit, pasi gjykata penale dërgoi shkresë te kuvendi, në të cilin tekson se Gruevski është i dënuar me 2 vite burg.